Qoftë edhe pse në kohë pandemie po vazhdojnë përpjekjet që të mos ndërpritet dhënja e ndihmës edhe për pacientët që vuajnë nga smundje të tjera. Në klinikën e onkologjisë në ÇKUK shërbimet nuk kanë nguar, sikurse edhe investimet kapitale në aparaturat nevojshme bashkohore. Klinika e onkologjisë ka punuar gjatë gjithë kohës edhe kur ka pasur ndërprerje të shërbimeve radiologjike dhe kirurgjikale. Vitin e kaluar janë kryer mbi 300.000 lloje të shërbimeve, ndërsa kohëve të fundit numri i pacientëve me probleme onkologjike është duke u ngritur, thot Ilir Kurtishi, drejtori i klinikës së onkologjisë. Mirë po e mira krejt kësaj është që gjithë ata pacientë cilët kanë pas kancer dhe cilët kanë fitu COVID-19, do të e kanë të e kalu smundjen si një smundje të zakonshme ose si një grip, për jashtim disa rasteve të caktuara cilët kanë pas nevojë të hospitalizohen qoftë klinikën infektive ose në pulmologji, po që në bashkëpunim me mjekët onkolog, ata ja kanë dalë banë dhe kanë vazhdu do të trajtimin në onkologjik. Në dy reparte mjekimi gjatë 24 orëve trajtohen 350 pacientë për shërbime onkologjike. Muajin e kaluar kemi përruar një aparatur shumë të re, shumë të mirë të radioterapisë, me cilën ne rezatojmë do të pacientë në mënyrë shumë të sofistikuar, kurse në fillim të këtij viti kemi për herë të parë në Kosovë kemi përruar shërbimin e brajterapisë dhe me këto dy shërbime ne kemi ngrit shërbimin dhe ose kualitetin dhe cilësinë e trajtimit të pacientëve me rreze. Pritjet e vogla nuk kanë ndikuar në shëndetin e pacientëve, ndërsa si në radiologji dhe radiokimi pacientët kanë marrë shërbime me barna të imunoterapisë që Kosova ka në listën e barnave esenciale. Kështu shërimi është ngritur pavarësisht pandemisë, thot Ilir Kurtishi, drejtori klinikës onkologjike në Prishtinë.